Një nga futbollistat të cilët kanë qenë nën urdhrat e trajnerit Rolando Maran në klubet ku ka drejtuar, është edhe mbrojtësi Zylyf Myça. Djaloshi vesh prej vitesh fanellën kuqezi dhe ka bërë të gjitha kombëtaret e moshave, duke filluar nga U15 për të mbërritur deri në U21. Muça ka qenë pjesë e Brescias në vitet e fundit nën drejtimin e Maran, duke qenë nën urdhrat e tij, por duke mos u aktivizuar nga tekniku, i cili u emërua pak ditë më parë në stolin e kuqezinjve. Dhe për të pasur minuta me të, tashmë me fanellën kuqezi, ai do të vazhdojë të presë, derisa të bëjë hapin e rëndësishëm në karrierë, meqenëse 21 vjeçari luan ende me Trenton në Serinë C. Por ai nuk do të mungojë në listën e përfaqësueses U21, të drejtuar nga Alban Bushi, pasi futbollisti ka marrë këto ditë ftesën për t'iu bashkuar kuqezinjve në grumbullimin për miqësoret ndaj Sllovenisë dhe Italisë. Kujtojmë se U21 e Shqipërisë do të jetë pjesëmarrëse në fazën finale të Euro 2027 si vend organizator, ndaj gjatë këtyre viteve ekipi po zhvillon vetëm miqësore, nëpërmjet të cilave trajneri Bushi kërkon të përforcojë grupin e lojtarëve. Federata Shqiptare e Futbollit ka firmosur dje me Rolando Maran si trajnerin e ri të kombëtares shqiptare, por së shpejti, në radhët e kuqezinjve mund të bëhen dy Maran. Trajneri italian që mori drejtimin e Shqipërisë, në këto ditë do të plotësojë stafin e tij me bashkëpunëtorët më të ngushtë, me të cilët do të punojë gjatë eksperiencës shqiptare. Dhe mes sugjerimeve nga të palët, aty mund të përfshihet edhe djali i tij, Gianluca. Ky i fundit ka ndjekur për disa vite të atin në klube, i punësuar si match analyst dhe duke qenë i specializuar më shumë në përdorimin e dronëve gjatë stërvitjeve, për të monitoruar ekipin. Përfshirja në staf ka qenë më shumë ideja ime, duhet të bëj analizën për të gjithë stërvitjen me dron, e di ku duhet të inkuadroj, ndaj për mua është më e lehtë të analizoj punën. Mes nesh ka një shkëmbim të vazhdueshëm informacionesh, pat shpjeguar disa vite më parë Rolando Maran, kur kishte të birin pjesë të stafit te Cagliari. Kohët e fundit, Gianluca dhe Rolando janë ndarë, pasi i biri nisi punë te klubi i Lecces në këtë rol, por ata mund të bashkohen përsëri në këtë eksperiencë te Shqipëria, gjithmonë nëse Federatës Shqiptare të Futbollit i jap dritën e gjelbër këtij bashkëpunimi familjar në stilin Ancelotti. Federata Shqiptare e Futbollit i ka besuar drejtimin e kombëtares shqiptare italianit Rolando Maran, i cili në moshën 62 vjeçare do të drejtojë kuqezinjtë në Ligën e Kombeve dhe në kualifikueset e Euro 2028. Një zgjedhje e bazuar mbi trendin e viteve të fundit, ku futbolli shqiptar ka qenë i ndikuar nga ai italian dhe trajnerët që vijnë nga përtej Adriatikut. Maran, gjatë karrierës së tij në Itali, ka ndeshur shumë herë në futbollistë shqiptarë. Gjatë konferencës së prezantimit, ai përmendi faktin se i kishte pasur vazhdimisht si kundërshtarë lojtarët aktualë të kuqezinjve. Por në fakt, ai edhe ka drejtuar futbollistë të cilët kanë veshur fanellën e ekipit tonë kombëtar, ndonëse nuk janë bërë protagonistë kryesorë me ta. Emri i parë që bie në sy gjatë karrierës së tij, në vitin 2014, është ai i Edgar Çanit, të cilin Maran e ka drejtuar në vitet kur ishte në pankinën e Catanias. Në etapën tjetër të Maran, atë te Chievo, nën urdhrat e tij u vendos një tjetër ish-futbollist kuqezi. Sulmuesi Armando Vajushi. Së fundmi, në etapën e tij te Brescia, në vitet 2024-2025, Maran ka pasur nën urdhra atë që dikur ishte futbollisti më i kushtueshëm kuqezi, Emanuele Ndoj, e më pas edhe pjesëtarin aktual të U21 të Shqipërisë, Zylyf Muça. Njëkohësisht, gjatë karrierës, ai ka drejtuar edhe futbollistë të tjerë shqiptarë, të cilët nuk kanë veshur fanellën e kombëtares, si Përparim Hetemaj, Valon Behrami apo Andrea Isufaj. Rolando Maran u emërua sot trajner i Shqipërisë. Ai ka firmosur kontratë për një vit e gjysmë, ndërsa u prezantua pak më parë nga presidenti i FSHF-së, Armand Duka. Me vete ai ka marrë edhe ndihmësin e tij besnik, që e ka shoqëruar kudo. Bëhet fjalë për Christian Malaner, i cili ka qenë me Maranin te Varese, Catania, Chievo, Cagliari, Genoa, Pisa dhe së fundmi te Brescia. 56 vjeçari italian do të jetë krahu i tij i djathtë edhe në kombëtaren kuqezi. Rolando Maran do të jetë një nga trajnerët më të paguar në historinë e pankinës kuqezi, pasi tekniku italian pritet të përfitojë rreth 400.000 euro në sezon në drejtimin e kombëtares, sipas raportimeve që shoqërojnë marrëveshjen e tij me Federatën Shqiptare të Futbollit. Maran ka firmosur një kontratë dyvjeçare, duke u lidhur me kuqezinjtë deri në vitin 2028, në një projekt që synon vazhdimësinë dhe konsolidimin e rezultateve të ekipit kombëtar. Emërimi i tij është konfirmuar nga mediat italiane, të cilat kanë bërë të ditur se ish-trajneri i skuadrave si Catania, Chievo, Cagliari dhe Genoa ka nisur tashmë aventurën e parë në nivel kombëtaresh. Me një pagë që kap shifrën e 400,000 eurove në vit, italiani vendoset mes teknikëve me kontrata të konsiderueshme në futbollin shqiptar, ndonëse ende larg standardeve të trajnerëve të kombëtareve elitare europiane. Në total, marrëveshja dyvjeçare mund të arrijë vlerën e 800,000 eurove, pa përfshirë bonuset eventuale të lidhura me objektivat sportive. Për Federatën, investimi te Maran shihet si një zgjedhje për përvojën dhe eksperiencën që italiani ka ndërtuar në më shumë se dy dekada në pankinat e futbollit italian. Tekniku 62 vjeçar vjen pas një karriere të gjatë në Serie A dhe Serie B, ndërsa për herë të parë do të provojë veten në drejtimin e një përfaqësueseje kombëtare. Rolando Maran u prezantua si trajneri i ri i kombëtares kuqezi. Dhe pse u raportua që kontrata është firmosur dyvjeçare, rezulton të mos jetë informacion i saktë. FSHF zbulon zyrtarisht se trajneri italian firmosi një kontratë të vlefshme deri në fundin e vitit 2027. Kështu, edhe numri 28 në fanellën e dhuruar duket më tepër një ëndërr për të ardhmen. Presidenti i FSHF-së, Armand Duka, ndërkohë konfirmoi në konferencë për shtyp që kontrata vlen deri në fundin e kualifikueseve të Europianit. Kontrata nuk është e vështirë, është e thjeshtë. Realisht, firmën e kemi hedhur vetëm 30 minuta më parë. Trajneri tha se e kam firmosur pa e lexuar fare, shpresoj të mos kemi probleme me këtë. Me këto objektiva që unë i përmenda, për të qenë në vend të parë në Nations League dhe për t'u kualifikuar në Euro 2028, kontrata është deri në atë kohë, u shpreh presidenti Duka. Duket se është ndjekur i njëjti model me trajnerin Silvinjo. Pra, nëse do të luhet në fazën play-off për Europianin 2028, atëherë do të ketë rinovim automatik. Megjithatë, kontrata nuk është dyvjeçare, pasi nuk përfshihet faza e grupeve të Europianit, nëse Shqipëria do ia dalë të kualifikohet. Përgjigje, faleminderit. Buongiorno a tutti. Allora, eh, prima di tutto volevo ringraziare il Presidente perché mi dà, Falenderoj presidentin mi dà questa opportunità Che che më poi dha spiegherò këtë mundësi për quanto të conti per me e shpjeguar. quanto sia importante. sa e rëndësishme është E edhe për, për mua. voglio ringraziare anche Silvinho Dua per, të falenderoj per edhe le parole, Silvinjon per për fargli i fjalët, complimenti per quello për che ha fatto in komplimentat, questi për anni. atë, dhe komplimenta e për atë çfarë ka questo bërë në këto a- vite. Al Presidente in questo perché ho seguito da vicino, E kam ndjekur nga ho seguito da afër vicino la nazionale albanese, Compare, per cui compare. eh, gli vanno tutti i miei complimenti. dhe për këtë Questo- keni gjithë komplimentet e mi. Tornando invece a prima, alla- al ringraziamento al Presidente, eh, per chi mi dà la possibilità falënderimit di, të presidentit, sepse di- më dhe di jep allenare una mundësinë nazionale për të trajnuar një che rappresenta un kombëtare popolo che con un përfaqëson grandissimo orgoglio. një E popull me questo, krenari të madhe, essendo vicino di casa vostro, Duke perché qenë questo, afër questo è, eh, shtëpisë è una cosa tuaj, che ho sempre percepito, è una cosa che diçka që unë e kam perceptuar la si gjithmonë. respira ogni volta che si parla con, con un tifoso di questa nazionale. Është diçka që Io credo che ndihet sia që më- un motivo gjithmonë di grande që flet me orgoglio një per me. tifoz, ë, shqiptar. E- Është një krenari e madhe për mua. E la promessa è quella di Dhe cercare di premtimi është trasferire për të kërkuar quello të che è il vostro carattere, quello che è il vostro, transferojmë atë çfarë- il vostro essere, questo, questo, questa- questo, questo amore per, per, Atë per dashurinë questa, per questa për- maglia, per questa, për per këtë questa fanell, nazione, për këtë cercare komb, di trasferirlo in campo, ta transferojmë eh, në dando, fushë, dando duke tutto me dhënë stesso e cercando di të far gjithë dare tutto, brendësinë tutto a time quelle, alle persone che lavoreranno con me, dal mio staff, dhe ai të gjithë giocatori, a, stafin a- tim, të gjithë ata a- që a tutte punojnë le me persone mua. che conoscerò adesso qui in Dhe të gjithë ata federazione. që do njoh tani Per në cui federatë. per me è un- è un impegno Per mua është një eh, impenjim, një morale che angazhim mi moral prendo perché që è una, ndërmarr. è una, è una, una cosa, un- un- mi- scusate, mi emoziona anche un po' perché è, è una cosa che Emocionohem sento, pak sepse është diçka që unë e è, ndjej è nga una cosa brenda. che eh, sento veramente forte Është diçka shumë e fortë in ajo që questa ndjej missione. Per për këtë mision. cui la cosa che mi sento di dire è, è proprio questo, Per l'avere, cui l'avere, ci vuole l'avere la, kjo. la- la- il trasmettere quello che, Të riportare in campo transmetojmë quello che në fushë rappresentate voi, atë që tutti i përfaqësoni ju, tifosi, tutta, tutta, la- tutta la të gjithë nazione. tifozët edhe gjithë kombi. Nisim me pyetje. Ylli. Iniziamo con le domande. Një pyetje për presidentin në konferencën e fundit për shtyp përmendi faktin që në një bisedë me Silvinjon e pyeti nëse kishte ende zjarr për ta vazhduar këtë punë. Marrë në konsideratë rezultatet që ai ka arritur, hera e parë që ishin të parët në grup në Europian kualifikues apo hera e parë. Ma è quello che voglio portare, quello che voglio trasmettere questo sì. A me piace vedere una squadra aggressiva, mi Mua piace më pëlqen të kemi skuadra agresive, che prova a fare la partita fino a prova contraria, che devono essere gli altri a dimostrare di essere più forti di noi. Duhet të demonstrojmë që jemi ne të fortë në fushë. Quindi il mio DNA è questo, il mio DNA è quello ADN-ja ime është di kjo. trasmettere questo e di Dua të riuscire a trasmetoj essere këtë gjë gli dhe artefici delle proprie partite. Alban Asani, Radio Televizioni Shqiptar. Mister, për herë të parë do drejtoni një ekip përfaqësues. Keni drejtuar shumë skuadra në futbollin italian. Cili është dallimi mes një ekipi përfaqësues dhe nivel klubesh? Allora, me lo sono chiesto tante volte, perché, Kam pyetur shumë herë. essendo la prima volta. Duke Però qenë se është hera e parë. la cosa che non vi nascondo, mi era già Kjo që capitato nuk e la possibilità fsheh, di allenare delle nazionali. Në momentin që kam marrë përsipër mundësinë për të Però la drejtuar një scelta kombëtare, di dire sì, di scegliere l'Albania è perché questa Zgjedhja nazionale për të è thënë come, po për secondo me, è Shqipërinë come, është sepse kjo allenare un club. kombëtare C'è un është si senso të di appartenenza trajnosh, fortissimo. një klub, sepse ka E një per me questo ha ndjenjë fatto la për differenza. Ndjenja e përkatësisë është e njëjta si me një klub. President, rikthehemi tek shkolla italiane e trajnerëve. Nuk e di, kjo është një lloj preference, është një lloj besueshmërie dhe nga ana tjetër, ndoshta Silvinho apo Edi Reja apo dhe Panucci përpara ishin trajnerë të cilët paktën kishin një lloj emri ndërkombëtar të një niveli ndoshta disi më të njohur. Besojmë se ndoshta trajner si edhe De Biasi që nuk ishte aq i njohur mund ta përçoj kaq lart. Tani nuk është thjesht besimi, pa dyshim që shkolla italiane e futbollit është një shkollë e mirë, do të thënë trajnerët italianë kanë bërë sukses jo vetëm brenda Italisë, por edhe jashtë Italisë, kështu që besimi në atë shkollë futbolli është pothuajse në nivelet maksimale, por fakti që ne kemi vendosur të kemi trajner zotin Maran është dhe arsye sepse ne kemi disa futbollistë ose pjesën më të mirë të futbollistëve sot dhe të atyre të perspektivës që luajnë në kampionatet italiane dhe është, domethënë, është edhe më afër, le të themi, edhe nga pikpamja sportive dhe kulturore, duke qenë kështu që ka qenë dhe kjo një nga arsyet pse ne kemi vendosur që të jetë pikërisht ky profil dhe nga ky vend. Pastaj, për sa i përket nivel, njerëzit nuk janë të krahasueshëm, ky më i mirë ose më i keq, eksperienca padyshim nga këto emrat që përmendë ti, mbase më shumë eksperiencë ka pas vetëm Edi Reja dhe pas Edi Rejas eksperiencë me skuadra dhe të nivelit të lartë ka trajneri që ne po themi sot. Por në suksesin futboll nuk varet vetëm nga eksperienca, varet dhe nga ekipi, varet dhe nga ambienti, varet nga përkushtimi, i cili jam shumë i bindur dhe i sigurt, duke parë dëshirën dhe le të themi, qasjen e trajnerit kur e ka pranuar këtë, përgjegjësinë me cilën e ka pranuar këtë detyrë, jam shumë i sigurt që do të ketë përkushtim maksimal. Jam shumë i sigurt që do të gjejë një ambient fantastik administrativ, mediatik dhe të tifozërisë shqiptare. Gjitha këto do ndikojnë që ta mbështesin punën e tij për të arritur sukses edhe më shumë. Okay, Sulçe. Altin Sulçe, 2 CNN, për trajnerin. Në sa e njihni ekipin ton kombëtar dhe a ju kanë folur trajnerët e mëparshëm si Edi Reja, De Biasi për kombëtarën? Dhe sa sugjerim s'ke pas që t'jeni këtu në këtë moment? Ma la conosco bene, nel senso che E njoh comunque, mirë. tanti giocatori Në sensin sepse edhe shumë lojtarë i njoh, sepse ne shikojmë futbollin. Ho visto tante partite, I kam parë shumë ndeshje parecchie partite dell'Albania, anche të dopo Shqipërisë. un po' di più adesso che me le sono riviste, che Madje i kam dhe riparë disa prej tyre. C'era la possibilità appunto di arrivare a allenare la nazionale. Ho parlato con Gianni De Biasi. Kam folur me Gianni De Biasi. Oltre che avere eh, essere un grande amico. Se përveç se është një një mik i mirë. È un, eh, un allenatore che stimo molto. Është një trajner që unë e vlerësoj shumë. So cosa ha fatto lui. E di çfarë ka bërë ai. E sicuramente mi ha dato delle, mi ha fatto delle considerazioni. Dhe sigurisht më ka dhënë disa konsideracione, disa konsiderata të cilat mundohem t'i t'i përfaqësoj. Pyetje për Mister, Gëtan Prifti, ABC News. Mister, ju thatë që e keni parë pak më shumë kombëtaren e Shqipërisë këto këto ditët e ditët e fundit. A mendoni që ka një bazë të mirë solide për të arritur ato objektiva që presidenti tha më parë? Faleminderit. Ma se non lo pensassi non sarei qua, per cui... Nëse nuk do ta mendoja nuk do të isha non, këtu. eh, Io credo che ci siano i presupposti per arrivare agli Mendoj që obiettivi janë che ha mundësitë, detto il Presidente. Non è, kushtet non è facile, për të arritur non è në semplice, në objektiv. ma sono Nuk sicuro është e che ci lehtë, sono tutte nuk le do të jetë e possibilità per thjeshtë, farlo. por Ho- sigurisht ho që grande mendoj që fiducia in janë questo mundësitë për t'ia e un për t'ia passo alla dalë. volta con il lavoro, con, appunto, con il senso de- con l'attaccamento che, che avete voi e sono sicuro che si possono fare cose anche oltre quelli che sono magari dei limiti che possono essere rispetto ad altre, ad altre nazioni. Me ato altre- çfarë altre ju squadre, keni, sigurisht që ne kemi che mundësi possono për të avere bërë gjëra sulla më tepër. carta possono essere più, più competitive. Edhe ndoshta kundër Io skuadrave cre- io që ndoshta credo in në questo. kartë, në letër Credo mund të in questi jenë më obiettivi, credo më che konkurruese. la- L'Albania possa, possa arrivare a, a giocarsi questi obiettivi da protagonista. Duhet të të arrijmë të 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 ëm, të përmbushim objektivin për të qenë kompetitiv. President, ju keni zgjedhur shumë trajnerë gjatë viteve që keni qenë në krye të detyrës dhe ku mund ta fusni Silvinjo nëse do bëni një top 5 le të themi dhe a i vendosni një notë Silvinjos për edicionin e tij? Dove la metti? Absolutisht nuk kam ndryshuar asgjë nga ato që kam thënë më parë për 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 Silvion dhe për stafin e tij, për përkushtimin, për e, seriozitetin me cilin ka punuar gjatë kësaj periudhe në drejtim të ekipit kombëtar shqiptar. Ë as asnjëri nuk është perfekt, kështu që edhe Silvino nuk e fus ke perfektët, sikurse thash asnjëri nuk nuk do ta fusja aty, por vlerësime ë pozitive ë afër maksimalesh për gjithçka që ka bërë dhe për rezultatet e arritura. Në fund fundit, në drejtimin e e Silvios, Shqipëria për herë të parë në dy kualifikuese u rendit një herë në vendin e parë në grup dhe një herë në vendin e dytë në grup, pavarësisht se në play-off nuk arritëm të shkonim më tej. Pyetje për trajnerin, ë përshëndetje mister dhe ju urojmë suksese për detyrën dhe punën që do keni në vazhdim. Ë duke marrë shkas nga ajo që po ndodh te kombëtara italiane e futbollit, ë, pra që është zgjedhur Baldini vetëm për ndeshjet miqësore të qershorit dhe më pas do zgjedh një trajner tjetër, Baldini ka hedhur idenë që të marrë shumë lojtarë nga Under 21, duke qenë se titullarët ose kom- të kombëtares A janë lojtarë që janë në fund sezoni dhe ndoshta nuk duan të luajnë. Keni të njëjtin mendim të provoni lojtarë nga U21 i Shqipërisë dhe të rinj, ndoshta edhe nga kampionati shqiptar, duke qenë se vitet e fundit trajnerët që vinin te Shqipëria nuk i kishin me sy të mirë futbollin vendas për të marrë lojtarë. Faleminderit. Anche giocatori che giocano qui in Albania perché hanno visto che tanti allenatori non, non è che hanno considerato tanto questa parte, nuovi giocatori, anche giocatori che giocano qua in Albania. Ma guarda, eh, sicuramente eh, tutto verrà considerato, anche, anche i giocatori dell'Under 21. Sigurisht çdo gjë është e konsideruar edhe lojtarët e kombëtares U21. Rispetto all'Italia c'è una storia Për sa i diversa. përket Diciamo che Italisë është l'allenatore histori dell'Italia ndryshe. È un allenatore che farà quelle due partite e poi Trajneri i Italisë është një, laj- një trajner i cili do të bëjë ato dy miqësore dhe më pas non fatta per, nuk do të jetë. per costruire Kështu që magari janë un percorso diverso. dhe zgjedhje le të themi që bëhen për shkak të një rrugëtimi ndryshe. Per noi inizierà, Për ne inizierà un percorso nesër di do të nis preparazione një ad rrugëtim arrivare- përgatitje ad arrivare a për raggiungere gli obiettivi arritur di cui drejt parlava il Presidente. ëm, arritjes së Sicuramente objektivave. tenendo presente, tenendo Sigurisht duke cercando di pasur essere attenti parasysh a ë, të qualsiasi qenurit të, të giocatore, kujdesshëm e të vëmendshëm anche a për quelli çdo della lojtar, edhe sigurisht pjesët për tyre dhe ë, ata të kombëtares U21. Endi Tuva, në radhë parë mirë se mirë se erdhe dhe isha na çon sa më përpara. Por Grazie. ë, fakti që ë, jemi mësuar me kur themi trajner italian, perceptojmë një trajner mbrojtës. Ishim mësuar me një trajner brazilian përpara që na konsideronte një lojë fut, një lojë sulmuese. Nuk e di, mund ta tregoni diçka më tepër rreth ë, filozofisë tuaj se si e mendoni futbollin të aplikuar në Shqipëri te kjo kombëtare që kemi. Paktën një mendim të parë. Ma eh, forse una, questo retaggio che c'è sull'allenatore italiano è un po'... Ky perceptim që është për trajnerët italian është qëndron në fakt, por No, io credo che invece quando, quello che dicevo prima è proprio ajo që thash pak më përpara dire che bisogna essere bravi a fare avere una solidità tale per poter fare la partita. Për të pasur një një Questo significa che l'essere artefice delle partite, l'essere il volere comunque essere più bravi degli altri. Për të qenë më të zotë se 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 kundërshtarët dhe kjo nuk lidhet vetëm tek nuk lidhet vetëm me faktin e, e të mbrojturit mirë, por të mbrojturit mirë ndihmon sigurisht edhe në bërjen e, e ndeshjes. Por mendoj që duhet të ketë një ekuilibër të këtyre gjërave. C'è la possibilità di provare di di vedere di di valutare anche in base ai giocatori che avrò a disposizione. Duhet sigurisht të vlerësojmë edhe bazën e lojtarëve që kemi në dispozicion. Io mi sento di dire che quello che vorrei portare è Ajo që unë dua të sjell është një një skuadër që mundet të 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 arrijë të mbyllë ndeshjen. Do jenë momente që do duhet të mbrohemi patjetër. E bisognerà farlo da squadra. Duhet ta bëjmë si skuadër. È la medicina per fare risultati. Kjo është ilaçi le të themi për të arritur rezultate. Nuk mund të jetë vetëm njëra gjë ose tjetra. Për të arritur rezultate të mëdhenj duhet që këto gjëra të shkojnë hap pas hapi. Përshëndetje, së pari urime, të ecë mbarë me kombëtaren shqiptare. Viva Lupo, grazie. Pyetja që unë kisha është se trajnerët paraardhës kishin për qëllim të paktën ta kualifikonin Shqipërinë në Europian dhe ëndërr mbetet botërori. A mendon se do të qëndrosh me Shqipërinë për shumë vite dhe do ta dërgosh deri në botëror? Questo è il mio sogno, è il sogno di vostro, ma è il sogno anche mio. In questo Kjo është ëndrra juaj, por dhe imja, në fakt. Il mio sogno è il vostro sogno. Ed è quello che Momentalisht ëndrra ime është ëndrra juaj. Të arrij të të sjell ato rezultate që të gjithë i dëshirojmë. E se sono qua, scusami, se Dhe sono qua che penso che ho la convinzione che Nëse jam këtu kam bindjen që me përkushtimin, profesionalizmin, me con un gruppo unito per portare me një grup të bashkuar për ta çuar, për të arritur këtë rezultat dhe sigurisht dhe me pak fat, kjo gjë mund të arrihet. Uh, President, uh, së pari uh, do doja të ndalesha tek një çështje që lidhet uh, me uh, momentin që ju keni marrë një vendimarrje të tillë për t'i dhënë timonin uh, Maran. Keni pasur alternativa të tjera uh, në tavolinë uh, dhe më së shumti do donim zbulonim edhe disa detaje që lidhen me kontratën të tipit uh, asistentët, uh, kushtet në lidhje me uh, vazhdimësinë, përpara kemi një fushatë si Nation League, pra cilët cili është objektivi konkret që ju keni vënë trajnerit uh, Maran sa i takon uh, kontratës? Faleminderit. Padyshim që kjo, kjo nuk është një zgjedhje emocionale, nuk është as një zgjedhje e çastit, por një zgjedhje e menduar, e menduar për si dhe e konsultuar me gjithë stafin teknik të Federatës Shqiptare të Futbollit, siç e thash, duke pas parasysh gjendjen, ekipin, atë që ka nevojë ekipi sot. Kemi të kemi kontaktuar, kemi biseduar me disa kandidatura, padyshim që ka pas alternativa, të cilët nuk besoj se është etike që t'i bëj publike tani, edhe edhe Mr. Maran është në dijeni që ne kemi pas disa alternativa, edhe të tjerët kanë qenë në dijeni dhe kemi bërë këtë zgjedhje duke menduar që kjo është zgjedhja më e mirë. Kontrata nuk është e vështirë, është e thjeshtë, realisht firmën mbi letër e kemi hedhur vetëm gjysmë ore më parë. Misteri tha unë po firmos dhe nuk kam lexuar asgjë, inshallah, inshallah s'do kem probleme. Ë por me këto objektiva që unë i thash për të qenë vend parë në Nations League dhe për të kualifikuar në Euro 2028, derisa them dhe për të marrë pjesë në Euro 2028, pra kontrata është deri në këtë kohë. Edhe një të lutem për trajnerin, Po, po. një uh, pyetje shumë të shkurtër që lidhet pikërisht me atë që përmendi pak më herët uh, presidenti i Federatës, që një nga arsyet pse kishte bërë një zgjedhje të tillë ishte fakti që uh, Maran vjen nga futbolli italian, aty ku ne kemi një bazë lojtarësh, qoftë tek ekipi aktual, por ndoshta edhe lojtarë të perspektivës. Nuk e di nëse ka pasur mundësi trajneri i ri i përfaqësueses sonë t'i hedhë një sy, po themi, të shpejtë edhe bazës lojtarëve tanë të cilët luajnë në Itali dhe sa i njeh ata në mënyrë të përciptë ndoshta po. No, quelli che giocano in Italia eh, li conosco tutti, cioè, Ata që luajnë në Itali njoh të Gran parte di loro li ho affrontati da avversario, per Një pjesë prej tyre i kam për, jam përballur me ta si, si kundërshtar. Janë lojtarë që unë i njoh mirë. Ma ripeto, a, a 360 gradi è una, è, sono de, una nazionale che conosco, conosco, conosco bene. E përsëris është një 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 kombëtar që unë e njoh mirë. Di vedere le partite, studiarle come le stiamo studiando adesso. Sigurisht, duke parë, duke i parë ndeshjet, duke studiuar. Ndryshe është patjetër kur fillon të trajnosh, të bësh stërvitje edhe të krijosh raport edhe personal dhe kompletohet e gjithë njohja. Rozal Gjika, Koha Jonë. Mister së pari ju uroj suksese dhe së dyti doja t'ju pyesja do jetoni në Shqipëri si Silvinjo apo është ende një vendim që nuk e keni marrë? No. Do jetoni në Shqipëri no, no, no. si Silvinjo? Sicuramente mi trasferirò mi trasferirò qua. E questo è, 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 la, è la prima cosa della quale abbiamo parlato con il Presidente. Gjëja e parë për të cilën kemi folur me Presidentin, se voglio, sepse mendoj se nëse dua të stërvis mirë këtë skuadër, essere parte integrante, nëse dua të jem pjesë integrale, ho la necessità di vivere qua kam e la nevojë për voglia të di vivere jetuar qua, këtu dhe kam perché dëshirë questo për të jetuar sicuramente këtu. mi porterà a fare Dhe meglio il mio sigurisht që lavoro. kjo do të më E- e ndihmojë essere ta più bëj më vicino mirë a quello punën che è, time. Të jem eh, la mia afër realtà, me che è la vostra realtà. realitetin tim që është realiteti juaj. Përshëndetje mister, Dea Kuzma 2 CNN. Thatë pak më parë që e njihni skuadrën tonë, njihni lojtarët, por me aq sa ju keni parë, cila mendon që është pika më e fortë e skuadrës tonë? Allora, adesso lasciarmi andare a giudizi non, non è che prima, prima Bëj di, dot një prima di vlerësim të allenarli, tillë përpara se unë ti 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 stërvis. dei giocatori eh, Mendoj që është një skuadër që ka lojtar me karakteristika shumë të mira, però i giocatori devono essere, devono essere funzionali a quello che è un sistema por lojtarët dua të jenë duhet të jenë funksional në me sistemin e lojës. Të qenurit bashk. Sigurisht një skuadër ndërtohet jo vetëm nga lojtarët cilësor, por dhe lojtarët të cilët sakrifikojnë për njëri tjetrin. Nuk jap dot një vlerësim, një gjykim për një repart të caktuar. Për momentin nuk ja le, mendoj që do ishte një gabim. Por ka disa veçanëri të të skuadrës me të cilët mund të punojmë. Dhe mua më më stimulojnë dhe kam dëshirë që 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 t'i shoh, t'i stërvis edhe t'i dhe jam i bindur që ky mozaik possa venire veramente bene. mund të vi shumë mirë, mund të mund të formësohet shumë mirë. Mister, presidenti Duka tha pak më parë se objektivi primar është vendi i parë në Ligën e Kombeve. Për ju si trajner, është më e rëndësishme të merrni vendin e parë në Ligën e Kombeve apo të përgatisni kualifikuesit e Europianit të ardhshëm? Faleminderit. Io credo che vincere aiuta a vincere e credo che questo Mendoj se sia, të fitosh të ndihmon të sia- fitosh. sia la medicina o comunque la strada per poter Ajo është arrivare rruga pronti, për të arritur gati, fare bene prima vuol dire për të essere bërë più mirë pronti a fare bene fillimisht dopo. dhe më pas për të bërë mirë më pas. Në fund. Përshëndetje, Kristi Sadari, pana. Kristi Sadari, Klan News. Më falni për zërin, president, po të shohim pak anën tjetër. A ndikoi aspekti financiar në zgjedhjen e trajnerit të ri dhe mund të jetë kjo një zgjedhje ekonomike e zgjuar e cila mund të rezultojë e suksesshme? Kriteri primar është si mund t'i shërbejmë më, më mirë ekipit kombëtar, por pa dyshim që do të ruhen dhe balancat ekonomike me me ato sportive, me kushtet e tjera. Jam shumë i bindur që edhe nëse do kishim shumë lek, nuk do bënim zgjedhje më të mirë. Kjo ishte edhe pyetja e fundit, s'ka më pyetje tjera. Ju falenderit shumë për praninë dhe me misterin do të ritakohemi sërish pas disa ditësh, duke qenë se fillon grumbullimi kombëtar. Faleminderit. Faleminderit. Mister, Ah, bocca al lupo. Grazie a tutti. Che c'è? Che c'è? Bocca al lupo. È andato bene. Va bene. Posto?